zyra e re e pritjes për qytetarë, për shërbime ndaj qytetarëve. Aktualisht është shërben në dy fusha, është fusha e ankesave dhe veprimeve administrative që kryen kjo zyrë, por dhe çështjet penale, kallëzimet që bëhen në aktualisht deri më sot është bërë në kushte jo përshtatshme, do të natyrshme për pritjen e qytetarëve. Kurse sot ka një faqe të re ndryshim të kënaqshëm për të realizuar këto pritjen e qytetarëve dhe zgjidhjet e problemeve të tyre. Aktualisht me punojësit që kemi dhe me trajnimet që ata kanë bërë në këtë fushë, ata do t'i përshtaten me edukat, me etik dhe me kulturë profesionale pritjes dhe zgjidhjes halë të qytetarëve. Si që gjithet dini viti 2015 për Ministrinë e Punëve të Brendshme është viti i modernizimit teknologjik, modernizimit infrastrukturor, për mbi gjitha i ndryshimit mentalitetit të punojnësit policisë shtetit për të shërbyer qytetarëve. Këto zyrat e shërbimit unik, nga njëra anë garantojnë një standard cilësor shumë të lartë për shërbimin dhe qytetarëve, dhe nga anë atjetër, zhdukin në mënyrë absolute çdo mundësi për praktika korruptive të punojnësve të policisë ndaj qytetarëve. Dhe gjithashtu forcojnë shumë fort prioritetin ton maksimal, që është ndryshimi i mentalitetit të punojnësve të policisë shtetit për të shërbyer qytetarëve. Ne kemi thënë dhe vazhdojmë e përsërisim, duhet ende shumë punë për të bërë punojnësit e policisë të kuptojnë që me qytetarët e mirë që nuk shkelin ligjin, jemi partnerë dhe duhet i shërbejmë publikut. Dhe nga ana tjetër, ne besojmë shumë fort që shërbimi cilësor në qytetarëve është e vetmja rrugë për të rritur besimin e qytetarëve tek institucionet, besimin e qytetarëve tek policia e shtetit, duke na bërë gjithë bashkë në gjendje që të luftojmë kriminalitetin, paligjshmërinë dhe informalitetin në mënyrë maksimale dhe me eficiencë. Zyrat e shërbimit qytetar janë një prioritet i ynë për të garantuar shërbime cilësore ndaj qytetarëve. Kjo nuk është e vetmja. Gjatë vitit 2014 kemi hapur një sër zyra shtilla në disa qytete të Shqipërisë, por ne do vijojmë me modernizimin teknologjik, me modernizimin infrastrukturor dhe me modernizimin e shërbimeve të policisë shtetit ndaj qytetarëve si e vetmja rrugë për dhënë shërbime cilësore ndaj qytetarëve, por edhe për të luftuar bashkë korrupsionin brenda policisë shtetit dhe kriminalitetin dhe palishmërinë tërësi.